Serbin a është kërkuar nga Angela Merkel njohja e pavarësisë së Kosovës nga ana e Beogradit zyrtar dhe këto çështje sigurisht ishin në interesin ton që të dim direkt nga Angela Merkel, por se kena u pamundsua dhe më njëherë pas daljes përmbylljes sa pasi që u përmbyll konferenca e tyre di Rama u drejtua tek ne tha sepse çka është problemi që sepse ne reaguam për këtë lloj që ne e menduam këtë rast padrejtësime që nëse përderisa marrim pjesë në këtë lloj konferencë se sigurisht dëshirojmë të kemi edhe të drejtën e mendimit apo pyetjeve tona dhe sigurisht kryeministri i Shqipërisë kërkoi sharrime dhe u interesua pse ndodhi ky reagim jon, por se ne thamë se nuk na u dha e drejtë. Ai tha se nuk kam forcë të ndikoj diçka të tillë, por se megjithatë nga zyra e tij pikërisht ishte organizuar krejt kjo mënyra e menaxhimit apo edhe pyetjet se kush duhet të bëj pyetje nga gazetarët. Andaj pas përfundimit krejt Edi Rama përsëri na u afrua neve që na kërkoi tha nëse keni ndonjë pyetje shtesë për mua direkt, atëherë jam i hapur, por se ne thamë që sigurisht interesi jon ishte të dëgjojmë direkt përgjigje nga Angela Merkel, me qenë se është edhe vizita e saj e fundit pas përfundimit të mandatit shumë shpejt. Se ka pas edhe një reagim së fundmi prej Federatës së Gazetarëve të Evropës në lidhje me këtë çështje se çfarë ndodhi me protokollin e qeverisë shqiptare pse nuk u lejuan gazetarët nga Kosova që të bëjnë pyetjet. Faleminderit shumë Enis dhe Ilnora për këtë paraqitje direkte nga Tirana. Ju presim në Prishtinë.